Nora Deda, një miqësore me ekipin malazez të Moracës, të saj e shërbeu kjo miqësore për kombinatën, për konsolidimin e skuadrës. Çdo ndeshje miqësore është shumë e mirë për ne, sepse bën punën dhe konsolidimin e ekipit, riparimin atyre pikave, rikuperimin atyre pikave dobta që kena në ekip, dhe xorin pa disa probleme me mbrojtjen, që na punojmë gjithë shërbimin mbrojtje, dhe e rëndësishme është edhe me forcuar sulmin, sepse lojtarët kryesorë duhet të marrin barr lojet dhe me kurzum më shpejt me sukses sulmin. Pam sot në fushë dhe Mandisa Kuçin duket si ka ardhur në formën më të mirë pas një pauze. Mandisa Kuçi ka dhënat fizike më të mira në ton ekipin. Nëse Mandisa Kuçi stërvitet sistematikisht, ai është një shutier që meriton të kenë shutier katërshit. Në pozicionin e katërt. Është një kampionat që nuk ka nisur siç duhet. Humja Pogradec ndoshta e ka shqetësuar. Humja Pogradec nuk ka shqetësuar shumë, por nuk e di këto vajzat e Shkodrës kur dalin jashtë fushës së vet, mase nuk e gjen si duhet veten. Sepse fituan një ndeshje me Marin Baletin, që ishte ndeshje me shumë rivalitet dhe një ekip me kondicion fizik më të mirë se ekipi jon, me shtatërsi edhe me të tjerat më mirë se ekipi jon, por ishte thjesht shpirti garës që dha fitoren. Por diskutojmë fituar në humjen me Korçë, nuk e diskutoj fare, sepse Korça ka vetëm dy korçare dhe dy mat vajza tuja. Një humje me Tiranën me katër vajza tuja në skuadër dhe me përforcime nga ekipet e tjera më të zgjallura në Shqipëri. Një ekip tjetër që vjen këtë javë, ekipi Partizanit, do futen atë rivalizojmë, sepse kena rivalizu dhe ndeshjen e parë. Asnjë ndeshje nuk futena me mendimin që thjesht është mjaftueshëm rivalizimi, do të futena për fitore, por ta dim që kena përballë një ekip kampion me cualitete brenda. Përsinjërimet të tjera në skuadër? Në fazën e parë jo. Kena shumë nevojë për përforcime, sidomos për një lojtar treshit. Por po bajmë çmundemi me shumë punë, me kryesisht në mbrojtje, sepse shtatëlarësia është shumë e ulët. Arrim të punojmë në mbrojtje derisa lollim kundërshtarin, me përfitu prej gabimeve të kundërshtarit, për me rivalizu dhe me rrit vendin e katërt. Sa është bërë kjo përforcime për ku qëndron problemi, nuk qen lojtarë në këtë moment apo? Jo, nuk është se kena kërku lojtare. Nuk ka lënë, nuk kena mbështetjen e duhur, siç kanë ekipet e tjera mbështetjen e duhur nga bashkia. Si bashkia Korçës, si bashkia Tiranës, jep një mbështetje të madhe dhe financon shumë në sponsorizimin e ekipeve. Po çfarë të kuptohet tek ndeshja fundjavë? Sa i shërbej kjo miqësore sot? Po faqimet me Partizanin. Shërbej shumë, për me tregu ku kena pikat e dobta dhe t'i rikuperojmë ta dy ditë që nuk kanë me. Ka vend për një thirrje për tifozët shkodranë që t'jender panishëm sa pandeshme? Tifozi shkodranë është gjithmonë lojtare i gjashtë në skuadrën tonë dhe kena shumë nevoj për mbështetje, sepse shpirti i garës nuk në mungon, kena nevoj për mbështetjen tuje. Ju faleminderit.